Ndahet nga jeta këngëtari muzikës popullore. Është ndër nga jeta në moshën 58 vjeç, këngëtari njohur i muzikës popullore elbasanase, Nevruz Nuredini. Këngëtari ka humbur betejën me një sëmundje të rëndë në Itali, ku ishte në kujdesin e mjekëve. Familja Nuredini dhe miqtë e tij kanë njoftuar lajmin e trisht përmes rrjeteve sociale, duke shprehur dhimbjen e tyre për humbjen e papritur. Nevruz Nuredini ka lënë një pasuri të madhe artistike, duke njohur sukses. Nevruz Nuredini ka lënë pas një pasuri të madhe artistike, duke njohur sukses me disa hite në skenën e muzikës së Shqipërisë së Mesme. Në karrierën e tij artistike, Nevruz Nuredini ka interpretuar mjaft këngë popullore si dhe ka publikuar disa videoklipe, mes të cilave gjatë dekadës së fundit veçohen Ka pedan të bën rakia, Herë mirë dhe herë keq, Ballokumja, Baba e dua çupkën e të tjerë.